Qindra tifozë kanë mbushur rrugët e Kuksit duke kthyer në një festë të vërtet kualifikimin në raundin e tretë të skuadrës në Ligën e Evropës. Arritja historike e ekipit Armando Cungut ka bërë që jo vetëm tifozët, por dhe qytetarët e Kuksit të pushtojnë bulevardin kryesor të qytetit. Festa e kuksianëve nisi më njëherë pas përfundimit 0-0 të ndeshjes në Sarajevo, ndërsa vazhdoi deri në orët e para të mëngjesit të ditës së premte. Pas debutimit në Super League, sezonin e shkuar, Kuksi luan për herë të parë në historinë e tij në Kupat e Evropës.